Pallati i Elsej në Paris në emër të presidentit të Francës Macron ka shpallur ngushëllimet e tij për ndarjen nga jeta të Ismail Kadarez, me poshtë komunikata e plot shkruante, këtë të hënë vdiq një shkrimtar që me jetën, veprën dhe personalitetin e tij mishëronte, një pasuri për dialogun, forcën e shpirtit evropian dhe vokacionin e mikpritjes së Francës. Shkrimtari franko-shqiptar Ismail Kadarez u nda nga ne, ai ishte ndër ata për të cilët të shkruarit ishte një betejë, ndër ata që çdo fjalë e rrëmbente heshtjes, ndër ata që me çdo rast të shkruar mund ta rëndojnë dëshminë e ligjërimit të vet, ndër ata që çdo roman mund ta ketë epitafin e jetës së tyre letrare, kjo sepse ai jetoi dhe krijoi si njeri i lirë në një vend që nuk ishte i tillë. Në Shqipërinë sovjetike të pas luftës, në zgjedhjen e hekur të Enver Hoxhës, por zbulimi i letërsisë i hapi djaloshit adoleshent pamjen e brigjeve të një bote të re. Me leximin e Cervantesit, Homerit dhe Gogolit, ai ndërtoi barrikadën e rezistencës së vet intelektuale. Falë kësaj të ai nuk gjeti ndroktinimi i profesorëve të tij të letërsisës në Universitetin e Tiranës e as në Institutin Gorki të Moskës, që ishte tempull i letërsisë zyrtare. Në vend që të mbyllte radhët e elitave të realizimit socialist, siç quaj, a e zgjodhi jetën e kaçakëve të lirisë së stilit, romanin e tij të madh Generali i ushtrisë së vdekur, e toleruan sepse tema i ishte çamratosëse. Ironizimi i tij lindte me gishtin e goj parulla komuniste, zhvarrosja e ushtarëve të luftës së dytë botërore, në sy të një prifti dhe ushtaraku italian, në një shi që nuk e rreshte nuk rresht. Përkundrazi, përbindëshi dhe dimri i vetmisë së madhe, është ndërruan shkrimtarin në një paria, sepse këtu denonconte ndrytjen intelektuale në Tiranë e kohës. E ju akuzuar dy e përnzite për rebelim, shkrimtari u dërguar për punë krau në mes të fushave, prej kur rëfehu ngjarjet, pas pallatit të ëndrave, maskat u hoqën, armik i popullit, ju ndalua të botonte dhe i vendosit të kërkonte strehim politik, shkruajnë në komunikatën e pallatit Elsej.